Kuvendin e 11 dhjetorit unë nuk e kam mbrojtë si kuvend Sali Berishës, për e kam mbrojtë si kuvend demokratëve. Po. Ishin dy kuvendi, 11 dhjetorit dhe 18 dhjetorit. Po, në fakt ka qenë dy... Kuvendi 11 dhjetorit është i verifiku me emra, me deklarime personale, që shumica e kuvendit ishin prezent. Kuvendi 18 dhjetorit ishte manipulim, sepse nuk u deklarun dot as emra, as gjë. Po të imashme në kuvendin e 11 dhjetorit shkonin të dera PD-s gjithë delegat dhe konfirmonin prezencën e tyre, pas dorëzimit listave. E qëllimshme apo jo, rruga e foltorës, për mos qenë institucional në gjithë të proces, ky është tem tjetër debati, sepse shi që ndodhi me foltore në atë ko, se këtyre, po t'i shosh në lëvizje gjithmonë kanë ca pikë pytje, që të qonë t'i etiketosh si i budalej. Ti, pse, kam në rastin e foltores në ana teknike, foltoria kishte gjithë emrat e nevojshëm për t'a thirë kuvendin, sepse një e treta mjaftonin, ato kishin rrët 3.000 sa 4.000 emra. Pse nuk i dërëzon edhe të Gazi edhe të Edi Paloka? Pse është kjo kokëfurësi? Do shkoj unë, do i dërëzoj këto të Edi Paloka, që është kryetari, në atë kohë është kryetari Këshillit Kombëtar Edi Paloka, sepse hoqën këtë shkarkun këtë për rebel Bujar Nishanin edhe zëvëndësun me Edi Palokën, si njëri të besushim që duhet vit të votat prapë më vonë. Edi Paloka, kur doli Berisha, tha jo, Berishës ja vjetë dhëtë votat unë, se Berishën ja vjetë këtyre tjerve, se Berishën, tashi se Berisha më ka bërë këtë që jam. Edhe këshu të më këlloj mardhën njërëzisht të pështirë, dhe që bëjnë këto bashkarisht pastaj, se po e thëmë pështirë, se janë pështirë me vërte, jo se du t'i rëndoj, bile epitetet nda këtyre du t'jen edhe më të randa, po ka që shë mjaftushme, dhe që ndodhë me këto. Nuk shkën dërëzën të kërkesën zyrtare në parti, po e dërëzën të Edi. Dhe kjo e s'jelë pastaj në situata rëmuje procesin. Ose, ti e ke ndorë në të rezimin, gjdo të dekë, shko bënë në të rezimin, ta një avko, një kopje tek. Edi, një kopje tek Gazbardi. Edhe të myllin gojnë, më s'ken gojtë flasin. Që u le gojtë flasin me zërë? Se kjo ka një arsye që këta e bëjnë. A e bëjnë me vedia, pa vedia, kjo është haptem debati, po duke marrë parasysh faktin që këto nuk janë injorant, këto e bëjnë me vedia, pra këto e bëjnë për ta majtë situatën e rrëmueshme në Partinë Demokratike, dhe për të kryu mos kryu një kontur të qartë lëvizjes vetë, por diku aty për të fut një mishdhije dhe për ta ngatru gjithë situatën. Ikim edhe nga kjo. Në momentin që një strukturë drejtuese verifikon që shumica është në 11 vjetor, dhe është me emra, kur nuk do të pohoja, në qofë se unë nuk do të kisha verifiku personalisht, që shumica janë me emra dhe kanë qenë prezent. Jorida Tabaku dhe gjitha jo pjesa tjetër, duhet të ishin tërheqë në qëfar aspekti, që të pranonin faktin që këtu duhet të ulemi, që para unë mbledh kuvendin, pa unë mbledh 11 dhjetorin, të ulemi dhe të shohim se këto shkë shumicë po e kërkon kuvendin, dhe në nuk mand të bëjmë në mënyrë të një anshme. Pra që në këtë moment fillon rruga atyre mision, pra këto njërë që e kanë djekë Lulzim Bashën në këtë harakiri, ose vrasje, shkaktim rëmujet partiz demokratike, bashkë me pjesën tjetër që nuk ndoqë i procedurat, kjo kategori personash janë persona që duen evidentu si persona që duhet ju ndërpritet karriera politike në PD. Sepse qa bëjnë këto, këto njërës që në momentet saktume nuk e njojnë vullnetin e shumicës, po kanë prirë diktatoriale.